Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sot 23 qershor 2023, fix një vjet u ban si e hupa une edhe në këtë botë islame hoxhën tem të dashur mulla Mahmud Efendi Usta Osmanullën. Mui qershor u boni mui ndarjeve, në qershor është edhe për vjetori i vlerës ton si tetovar, si shqiptar, hafëzit ton dashur, tabi mu hafëzit ton të dashur, mulla Mahmud Efendis. Të ditë kanë qëllu me emnin e njëtë Mahmud, e në kjo ka një vlerë për mu të posaqme. Para disa ditë të ishte e në, po, si i thunë, për vjetori, në gjubo, të mezhlisi asër oj organizimi. E në pikë tu nëse dhe e shofe këtë video dhe kushin nga mezhlisi asërin, ato t'i falemderojmë, se naftun. Ama, njëtë si këtu mezhlisi jonë, si është tu dështu gjdo ditë, jonë dzefti, jo ajo, jo kjo, për sahabët s'ka pas, verë, punë, ajo, kjo, dersë, këshu s'ka pas të sahabët. Kështu me një janë kura këthy pejgamberi, e thamë vesh një njerë, kështu s'ka pa, pejgamberi alesilatu islam. E në emperandorin Osmane, kura këthy ka anë e majten, këtu vesh një adi veta, për qatë ka pas islam. Enë të mulla Mahmud i shkojsh për vjetori i dytë, a i njeri i math, qëfar sakrifica shka bo që ne vetë na vje Kur'ani, e në ne të lezujmë hala Kur'an, e në afer 200 e kusur sa hafëza kanë dzjerë, atë manifestim u desh të stërmbushin veç hafëzat. Kishin arë paramenon veç ato hafëzat që kam su të aj, sa dhe stërmbush eshte a jam fiteatër. Zënë për atë u desh të vje kitë Tetova, kitë Shqipnia, kitë Kosova, kitë Macedonia. Ama hajtë ato pi larkë së ndëvinë. Po ne Tetovarët, së ne më gjallim atë. A, do me thonë së tja di kemi vlerën, gjërave të, vleshme të Allahu Gjelle Gjelaluhu. Ama me u bodë një Black Friday, me u hapë një kompleksi i rikshu, qender trektare e re, me njera gje. Mos një bekujeni të shku. Fe ejnë e të dhebun, thotë Allahu Teala në Kuran. Po në neve tashme në atë diri këtu, me thanë, abe se mos mbajmë derse. Mulla Mahmudit njerë të kishtë thanë, abe se merë diri që këtu me hafuza. Në ta kishë ndalë, gjithë dhe bojështë. Aja dhe hupë të diqka. Jo se aje boni punën e vete, dhe hupte aje hafëzi dhe kishë ngellë në gjysë, ose që këto derse dhe kishë ngellë në gjysë. Ani, që këtë të adim, neve muslimant, ehli sunnet që i themi vetes, hanefi që i themi vetes, ne jemi të pari që e prishim. Si e prishim, që këshu me mezhlise nuk e mbajmë gjallë, nuk i adim vlerën hoxhallarve në bazë vdekjes. A e shojsh palët tjera, 2-3 kanë kitë e kitë. 2-3, o, ndërtojnë gjamia, nemnin e aty në bëjnë, a ne për mulla Mahmudin së në organizojmë i mirë, që tam gjalli, memnin e aty, kamos, shofish, prap që ato njerëzit e njëtë, që janë vërtit rreth aty, prap që ato. Nuk shkon kështu gjemat, nuk shkon, nuk ban. Duhet bëjmë njëtë, ose dhejmë gjallim këtë tradit, ose iqë mos lodhem. Hoxha gjithu është të ishë, që atë duhet të thomë, apo se cali ka të obligimet e veta. Hoxha këzdisë, po këzdisë e dë njerë, apo. Po e në hoxha e lemë gjallin e vetë në shpi, e në këto gjemati që kanë nartë që këtu kanë landë një punë. Ani? Nëse nuk mendojsh ashtu e në unë si mos vi, dë vdese kjo, dë ndalet kjo atër kotë, të ne e ka në ashtu atin, abe se... Dhe kese javën tjetër, po mes pas. Me vdek une, me vdek i hoxha tjetër, me vdek i hoxha tjetër, kush dhe mbajet derse? Po qa gjema to me zhlisë janë bafë që gjenneti, pi këtu mund të kuptojmë sa kemi iman ne, sa e dumë ne gjennetin. Mulla Mahmudi, për shembul, të kishim marë pjesë në atë manifestim, hoxha Abdurrahman, gjali i ti, për shembul, e mbajti një fjalim për jetën e ati. Qfar zarari ka të ngjysh jetën e ati? Përveç dobis kur gjën tjetër. Shifni, puna e mulla Mahmudit, e në hoxalarve tjesja, është dëshmi se Allahu ekziston, në varet ti si e shofish. Se një njeri,
Pa i siguru, a si sigur, si thunë sajnë, social në s'ka qeni paracitën sigurin. Rok s'ka marë. Ti thujsh për kotë e kotë, për dy një lek, a de bërë gjithë këtë angazhim. 7 ditë njafë, pinë saban një njëtësin, do shta një 12 natës dhe njerë, thosht e gjalli vetë. Bile, bile, një 3-4 ditë nuk i ka artë, talje bja pinë shkup, hip të rabës, shkon të derin shkup, në një katun, t'janë gjoje hafëzin që e ka talebe, t'janë gjoje dersin e e kam sua jo. Këtë përveç dashuris për Allah, një ashk i madh për Allah, ndryshe nuk ka sqarim kjo xhamat. Me pare këtë se bon askush, ai që e bon me pare, a bie zili euro 7, trake me regjistrin, shkon në shtëpi, e thot, më intereson ti a mësoj, shumë si e si e marr rrogën time. Që kjo sistem që këtë më mësoj? Ama mulla mamuti për izatë Allah se punoj, ama këshu u desh në ta përmendim bas ndekjes. Me 30-40 veta, me 50 veta. Ama që këtë nuk e kendat në gjallet këtë. Për e kemi mendu se ki bon petla për viti, ki thajrën për vitit këtë rreth. E po qashtu ke menduen për mulla mamutin, ashtu ke menduen dështë për gjallin e vetë, e në për atë hoxën, e në për mulla Jakub Slupçanin, e në për atë e në për këtë. Dhe, më kujtohet atë ditë kër e murëm vesh lajmin. Po një vlere madhe, një alimi madhë, ndron jetë. Shenjat kiametit janë këta. Apo? Allahu Teala, si thot pejgamberi, nuk dhe mare për njerë dijen këshu, po një nga një dimare hoxalarët ulemat, e në nuk dhe vje dhe kusht të zëvencoj atë, po s'mund vje më dhe kusht të zëvencoj. As tonin Mahmud Efendin, Mulla Mahmudin, as Mahmud Efendin ton në Stambol. Ska mo, as i njeri nuk dhe vje dhe njerë. Ama djetarët kanë thanë, këto njerës me ambicjet nalte, me shpirt në atë shenjt, din të edukojnë njerës me atë punë që e ka bo, inspiron edhe mbas vdekjes. E njëta ndodhen me Mulla Mahmudin kur ja lexojsh jetën ose kur ja ngjosh paktën jetën, e në me hoxhën te Mahmud Efendin. Dhe thuin, gjersa është gjallë, është si shpata brenda në këllëf. Duhet dalë pi këllëfi pa sose dëni punë. Ama kur vdes, shpëton nga këto mangësitë e trupit, shpëton nga këto mangësitë e trupit, e në mapa çan më tepër punë. E shofish njëtë. Kur është gjallë, nuk ja dish vlerën, apo, me o që atajte gjama ja pashës, më la mamuti e me. Kur vdes, opa, hajtë besim tash mbledhi mend, se pejgamberi ka thënë, dëshkojnë këto ulemane, nuk dhe zëvencohen. Tamam, nuk dhe zëvencohen, ama nuk do të thosë, se duhet të lishojnë bazdore dinin e Allahit. Kujt jalam, hajtë pak besim e në tej, merë për djetësi, hoxha qeter, merë në tej për djetësi, kjo qeteri, merë për djetësi, shif, me vdekjen, prap të angren shpirtin nalt në band gjallë në fen islam. Që ashtu ndodhjen me Mahmud Efendin tonë. Dhe bine, së në bom halis si duhet, a i si donë të ama, pra, bas dekjes ati e marish vete në pytje, thujsh, a i besim be pak, a i jetoj vete, a i jetoj jetën, e dëshmoj veten, hajnë e ti pak, do shta sa i së ndëbosh, ama në rrugën e ati, puno pak, dënise. E njëtajnë me pejgamberin a.s. Tu qenë gjallë, maksimum 120.000 musliman ka pas. Maksimum. Dhe kufit e shtetit islamik kanë qenë qatë sa kanë qenë. Vdiq pejgamberi a.s. A u dopsun sahabët? Për kundra zi ma shumë u forcun. Sa i shpirti i shenjti fort, ajo drita e fort e pejgamberit a.s. Bas vdekjes shkëlqen ma shumë, e ne ma shpeshe kujtoj shifa i vdiq për neve, hajnë e ne tashtë punojmë ma shumë. E ne qashtu im gjalli i shpirtnat e sahabëve. Halama tepër, shkun deri në kinë. Shteti islamik, derin Qashgir, sot është kufin e Kinës, tabi është shtet, i, qyteti, turkve që jetojnë ande në Kinë, Uzbek, Mësian, Ujgur, Qashgiri. Një na gjem briti, për andoria e me vitve. Kush e banjat? Ajo lidhja e fort, shpirtnore me pejgamber në alisa. Në bas dekjes vazhdo në latët bëje terbije. Nësot neve, cali pi nesh, ka fillu të falje në namaz ose është udhëzuar në islam, pa pas dhe një dikim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pa qeter, ose dhe një hadith të ati e ke lezu, ose dhe një ders për dhe një hoxhe ke ngju, e ne të kam valën gju, ose të ka emocionu pejgamberi, sahabët, ama kam vdek moti ato, halan dikon në jo drita. Mira po, djetarët kanë thane në qekshu, s'ka faj djeli, nëse ti ke ullë rolet në të se i ke mbyllë perdet, se nuk hynë drita në të dhënë. Duhet të hapim atë dritaren e zemrës tonë, të marim sa ma shumë drit nga i pejgamber, ani se ka vdek, drita ati hala vazhdonë, shëriati ati hala vazhdonë, kurani kerimi hala vazhdonë, hala vlenë gjemat.
Ama neve kshusit bohemi, a kët jav kom pun, a kom misafir, a duhet ta qoj gruen dhe kund, nënën duhet ta qoj të tezja, as pa dva këtë qeter. Dersi është farzi kifaje, gjemat, farzi kifaje. Ne mos ishim blesë që këtu tash, sa ina që, me gishta mund të numrojna, dhe kish hy kitë të tova në gjyna. Nëse që këtë moment nuk ka ders tjetër. Kitë të tova dhe unë të në gjyna. Ama nuk undajn, apo nuk vandajn, nuk u bëhet vonë, hiq. Tama, nuk unë regullë këshu. Duhet to me shlisë, e kuptoj, është kohë verës, përre ka pas përre, përre që këtë vakët, bje interesimi. Ama mos bjere për qështje dunja lajki, vetë smundja, ose zoti në rrë dhe një punë shumë urgjente. Apo? E tash kjo vlej mban kamerën dhe këtu, a i me thënë e në unë kom punë, e në unë duhet ta qoj gruën dhe kundë, ama o beqaro shumë i ri, për qatë hala kameramani jo, duhet me imbajt kameramani shumë atë ri, e në a i me thënë jo mizanët. E dini sa, me qindra veta dhe i kishim i dhënu, me sa shpirt presin jashtë a shtetit të njënë që këtë dërst, nuk thëmë se pale qka ka lëzunë besimi, po hadithet e pejgamberit alesallam lezohen, hadithet e pejgamberit sallallam, për qatë, e bëna pak një hyrje prekse, mrekse, ku e di qka, ma që kjo realitet, që kjo realitet për pak e për shumë nuk lijet dersi, nuk bënd lijet dersi gjemat. Mirë. Tash ta shofim ku kemi mbet me dersi në Riyadhus Salihin. Folqim për vizitën e njerëzve të sëmur, dhe tash ka hec e ne pak ma te për ojo smundja, e mo të shku, për ma keq. Dhe sot dhe e marim se është mystehab, do me thënë është e pëlqyër, ta pysish familjen, do me thënë të afërmit e ati cmuntit, se si ka halet a i cmuntit nëse se ke pa. Temi, do ditë së në shkujsh, zjarët, apo, njëherë dhe shkujsh, mirë po ma pat nesër për ndja shujsh vlaun, nështë gjallin e agjës si ka ndodhë pejgamberit a.s. Dhe të regon, Ibn Abasi, radiallahu anhu, Enne Alije ibn Ebi Talibin, radiallahu anhu, Hazreti Aliju, hara gjemin indi Rasulillah s.a.s. fi vegjaihi ledhi të wufje fihi, natë smundje, natë ditë që ndroj jetë pejgamberi a.s. Sigurisht që mbet Hazreti Aisha për sfundit, se gruje. Hazreti Aliju edhe i pse është njëri i shpis, gjallë agje, edhe dhandër, po sëqërisht, disa orë para vdekjes delmon nga dhoma e pejgamberit, s.a.s. talan e rahat. Dhe njerëzit full në xhami, xhamati, dhe pysin, ja Ebel Hasen, o Ebu Hasen, baba i Hasanit, apo se gjali i pare ka pas emrin Hasan. Kef asbaha Rasulullah s.a.s. si u bo pejgamberi a.s. Piktu mund të kuptojmë se është vepër e pëlqyer, ta pysish dikët të afërm, se si ka halet i sëmunti. Tha Hazreti Aliu, asbaha bi hamdillahi bari en, hamd Allahit, u bo ma mirë, u bo... Hamd Allahit u bo mirë, bari e në bari, kur shpëtoj shpi dishkaje, bari e në shpëtoj, më thonë mirë është. Bas disa ore ndroj jetë pejgamberi a.s. Pse e tha këtë Hazreti Aliu, po është djetarët kanë thonë, ndoshtë e tha këtë për tefa ull i thunë gjemat, kur shpresojsh ndodhe dishkaje, në thunë të foli mirë për të bojt mirë. A nuk është mirë faktikisht gjendja, ma themi mirë që inshallah të bojt mirë. Ose e para kjo, ose e dyta, shumë kalabalok gjamia, ka pas edhe dhe një munafik, dhe një shpion, që mezi kanë prit marin dhe një lajmë të keq për muslimant, ama ti plase ato pi i nati, të thotë mirë është pejgamberi a.s. Po a është rejnë kjo, jo be gjemas edhe me vdek, shkon vend halamat mirë pejgamberi s.a.s. Kur i ke këto dije, dish edhe menagjysh kështi situata. Shpër qatë nuk ka problem hiq në këtë përgjigje në Hazreti Aliut. Kjo në aspektin e njerëzve familjar që dëthujnë për atë smuntin, që o të shkun vdekje. Po çka dëtho se ai njeri që në smu e në mos s'ka shpresa se dëshërohet. E shef se, ej, i e të shku mu, këta, këta. Çka dëtho se, hadithi qeter 911, nga Hazreti Aisha radiallahu anha transmitohet, ka thënë se miatun nebije sallallahu sallem uehu e mustenidun i leje e dëgjova pejgamberin alej salatu e selam. Gjema, që këtë skenë se ne keni pa në asni film? Asni film romantik, asni film bukur shumë efekte me sen. Thët e dëgjova pejgamberin alej salatu e selam para vdekjes,
ishte i mbështetët të une. Që këshu thoshte, Allahum mërfirli. Kush thot? Pejgamberi që s'ka asnjë gjuna. Çka thot? O Zot falem mua. Fjalët e fundit pejgamberit Aleslam, falem mua. Një prej syneteve të pejgamberit Aleslatu Veselam është që pronë personale, pasuri për dynja lajk, mos lane si trashëgimi, përveç dijes edhe diturisë në synetit e në Kuranit, e në qitapeve pejgamberit qërë. Ta dini, pejgamberet nuk lanë trashëgimi. Shif, fjalet e vënd nuk o atë fushën Fatimes radialan. Jo, dhe të në mapa edhe ndodhin i muabet në bas disa muje, në bas vdekjes pejgamberit Aleslam. Hazreti Ebu Bekri tha, ajo fusha, nëse ka qene pejgamberit Aleslam, pejgamberet nuk lanë trashëgimi përvesh dijes, ajo fusha dijet e shtetit. Tamam. Warhamni më mëshiro mua, walhiqni bir rafiqil a'la, dhe më bashko me dostin më të lartë. E dosti më i lartë ka disa mendime. Është Allahu Xhelle Xhelalu, ose pejgamberët qërë, ja rabi më bashko me pejgamberët qërë, me dostat qërë të lartë, ose me atë pozit që i takon dostit më të naltë. Allahu kërë ka dost më të afërt, Muhammed Mustafa s.a.s. Dhe ati ka garantu një vend që i thujnë me kam Mahmud. Me kam Mahmud do thot një pozit që çka thosë Muhammed Mustafa s.a.s. botën qeter, me lejën e Allahut di pranohet. Dhe thosë, këtë ja rabi të lutem hatrijem, shti e në gjendet, usos puna. Pse? Se e në me kam Mahmud. Tamam. Asa e njeb atheke, rabbuke me kamen Mahmuda. Kuran është kjo, ajet. Dhe Allahu dhe ta jape ty me kamin Mahmud. Ndoshta këtë ka kërku pejgamberi alayhisalatu wassalam momentet e fundit. Hadithi tjetër përsëri Hazreti Aisha tregon se ajo ka qenë prezente aty. E thotë e pash pejgamberin alayhisalatu wassalam wa huwa bil maut, mo ishte tu vdek. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte tu vdek dhe nga te kishte një gotë me ujë. Një gotë një tas themi me ujë e vendonte dorën dhe e prekte ballin me ujë. Do thonë që pak ti lehtësohet ajo gjendja, dhe thoshte, Allahumma inni ala gameratil meut. Kush kërkon ndihmë për Allahut momentet e fundit, pejgamberi. Thot, o Zot, më shpëto në agonit e vdekjes, ve sekeratil meut, që kështu në agonit e vdekjes. E një momentet e fundit, më shpëto, ja rabi, më ndihmo, të mdale shpirti rahat, kolaj. Sigurisht që pejgamberi talje sëllatu esnam, kjo di dale shumë kolaj, mirë po është një mësim për neve. Se çka duhet të lutemi momentet e fundit. Do me thanë, pejgamberi a.s. në mëson momentet e fundit çka duhet të mendojmë, çka duhet të kujtojmë. Mirë po, pejgamberi i njëtë s.a.s. në mëson të edhe gjatë jetet që këtë moment shumë shpesht të kujtojmë. Dhe thoshte, e këthiru dhikra hadhimi ledhat. Shpesh kujtoni këtë realitet që dva prese, që dva si shpat dva prese lezetet e kësaj dynjasë. Çka është ajo? Vdekja. Dhe xhemat, në perandurin Osmane sidomos, janë me një shtet ku prioritet ka qenë dinja Allahut e në ahireti, e në plan program brenda, në plan program brenda, hoxhallarët për të bo hoxh, kam pas një farë lloj lande që ka pas emnin tasavvuf, që ajo sot mungon për çat s'ka hakikat hoxhallar, për çat nuk ndikon fjala jon, jashtë që këti murit nuk del ndoshta, që këtu, qatë që e flasim, për jashtën e zbatojmë, s'ka bereqet, se nuk e kina bot terbi e mirë shpirtin e në nefse. Emperandorin Osmane kësaj është kujshtu shumë rëndësi. Dhe ka pas një metod e terbijes, hajde, që t'jesh halis ndjekës i pejgamberit a.s. që ta zbatojsh atë hadith, ta kujtoj shpesh vdekjen, asaj thunë, rabët ta tulmeutë. Thanë shpesh të bëjsh rabëta, do me thanë të mendojsh vdekjen. Dhe këtë e kanë bo si një farloj, si i thunë kush kush në doktor, terapie. E kanë bo si një loj terapie, në ditë disa minuta, a gjysë ore, a një orë, mbyllesh, pasi t'i kesh falë namazet, a më djetë, jo të t'hike i qindia. I kesos punët me namazet, me derset, ki ardhë, ki në gjuhë, hoqë, send, mbyllesh një gjysë ore në dhëmën tënde, nuk lash askush të hyje,
E ne filosh në për libra kalon kjo xhamat. Ulemat e kanë përshkruajt këtë si duhet ta bësh. Provo bonen ja dy herë. Elhamdulillah çka vëlla ju e ka provu. E ne ftofesh për dynjas. Valla shumë dikim pozitiv kishte. E bësh një sunet pejgamberit, apo e paramendojsh vdekjen, e në alisë si duhet, ulesh e në për qitapa, di si shkrun. Thot, ulu e në paramendoj, paramendoj veten në që këtë gjendje, si kur jemë në smundjen pram vdekjes, e në mos kje qare. E në kitë afërmit e familjes janë bleth mbi kokën tënde, dikush pak qanë, dikush më bëhet gati të timbloje sytë, apo... Ska mo qare, doktori ka thamë, filani shkon, paramendoj këtë se kjo dhe të ndodhe, e në mu, e në ty, e në se cëllit. Ishala këshu në ndodhe, apo t'jemi të përgatitët, mos në vjedën i vdekje pa pritmas, apo tak, tak. Po mund të dhe ajo të ndodhe me gjemat. Para 2-3 netve, Allahu Ekber, Jacin, Ulida, dung, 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 zemra, thash, ah, besim, ke pi pak ma shumë qaj ndoshta, e në dritë shkon dërmen, po me vdek në namaste. Që është që jetë vdesisht, thash me viti, rej rase, nuk e meritojsh, taj do jetojsh, sa glam do jetojsh, i thash viti tem, e në alis jetova. Ama duk, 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 boni zemë, ranisen, e në qëkon dërmen e vdekja. Nuk me tha, nuk pyet, mund tak, tak të të zanë e vdekja. Abe se, dë bëj të u bën nga kjo gjyna. Po, me të të zanë, Allah i në arruj, tu e bo basha gjyna be vdekja. Po, si dhe të mare be baba të tala e gjenazën. Duhet t'i mendojmë në këto gjemat. Tak, tak vjen vdekja. Allah i në rujtë. E dhe thujnë ulemat, mendoj veten, se jetë u vdek. Njerëzit fillojnë qajnë. Kadal, kadal, e në shkoj, amanet i dul. Erth Azraili, ta murë shpirtin. Të mbajnë, qënë gjami, ta lajnë gjenazën. Bile thot, para mendoj se mujtë vokët, ta lishojnë atujtin bas shpine. E që këtë kure mendoj gjemat, me të vërtet halis, ndikon shumë se, au një ditë dë vdesë. Imami ta lanë gjenazën, qesin ma pa para kitë gjematit, si e dishit dhe pajsin për kitë neve. E ta a dhe dëshmojmë si për Mulla Mahmutin, apo, kur thamë, ma e redishim. Se se cani thot ma e redim, ama kur s'te interesant, se si ka halet, veç, si robot e thush, ma e redishim. Ama për Mulla Mahmutin nuk thamë ashtu. Unë kur thusha ma e redishim, më kujto është ajo skena kur e pash, hafëzin të e ngjuk, kuranin e mbajtë e qekshu, sa vjeti ka ki Hoxha Efendia? 85-90. Gjibon halakin me këtep gjamisu. Pse shkon shpi? Pse shkon t'i boje nusja ose ndoshta e në nusja e gjallit t'i boje izmet, apo nusja e nipit, se stërgjysh është maj. Qka bëm ki halat do në boje izmet dinit Allah? Ma e redishim. Atëherë dëshmoj me gjithë ndjenja. Ku shkove të Mahmud Efendia jem? Pa gjumë, pa ujë, a ditë shpet e shpet hypëm vetur, duhe shtetë mbrinë gjenaze, apo 15 orë ustim, pa gjumë, pa ujë, pse ri unë në kam gjithat djelë, se u desh dëshmoj për një Hoxha Efendit vërtet, ta njetën e hargjë, kamët nuk i mbajshin mo, veshët nuk i ngjojshin, sytë nuk i shifshin, a mu u desh to ma i redishim, e në kitë që këto, i mendova në atë moment, se aj mos ishte, unë mos kisha dëshmu tash, së ndë dëshmojsh edhe për atë mos ishte aj. E në halatë dëshmojsh andoshta për dëni volibolisë, shumë majrë lujtë e volibol. Kujt dobi? As vetes, as familjes, as gjallit tem, as kërkujt. Ma shif një Hoxha Efendin dikon tak në zemrën tënde, e në kur dëshmojsh për atë majrë edishim me gjithë ndjenja e thujshat. Për qatë e ne duhet punojmë, kur të dhja jo aj moment, si dhe thujnë gjemati për ne, majrë edishim, ma këshu me një gjysë goje, majrë edishim e frek e frek se dhe bere shajmë duket, aj ta qojmë ma frek, apo me gjithë vedia aty. 50 gradë ishte atë ditë. Njerëzit maliteshin apo për Mulla Mahmutin. Bile një 2-3 veta ne kishin ra. Ama dërim deri në fund aty, se borë që kina. Ja. Ta paramendojmë në veten tonë për neve a do dëshmojnë ashtu. Unë kam qift gjemati jonë që këtu në gjemi, fmit që këtu kur dhe rriten, nëse vdes unë e para atyne, që kështu dëshmojnë, ma e redishim, tu thanë, tu kujtojnë momentet si fmi kur qeshin në gjami, e në me qeshme kur shkëshim të faleshim. Që këtë, si ta dëshmojnë, unë e kom sos punën. A për juve matë mdhej, që kështu dëshmojnë nëse kom diku pak zemra tuja, gjdo desh ka folë për pejgamberin alayhis salam. E në mund do është, ta dim, ta njohim e në ta dum pejgamberin alayhis salam. Kështu nëse dhe dëshmojnë, unë e kom arrit qëllimin. Ama mo boje vaki besimit, boj të një gabim, e në majre dishim a maj paska dali keqbet, kishit thanë atër, kot.
Așa të bëjmë dua për njëni qetërin, mos devjojmë, mos në aprishe njetët, mos e devjojmë rrugën. Që këtë si e kemi nisë, a besojmë që këshu se duhet durët derin veshti qëjmë, derin vdekje që këshu të besojmë. A besojmë se të spajt o synet, si pas me o synet, se gruja e pejgamberit a.s. ka përdor të spajt. Hazreti Ebu Hureria ka përdor të spajt, e nuk sa i besoj, e në kur i përdori këto, nuk i përdori se duhet punsojmë neski gjami, po i besoj që kësaj së o synet, e në me gjithë bindje i bëj që këto të spajt, elhamdulillah. A te i besoj së o bidat, ama veç për të fut në gjami atone i përdorish këto, e në unë kur dë vdesisht, te i dë dëshmoj se ki ishte matrapas, ki ishte e reshte. Ki erë në gjenazën e Mulla Mahmudit, veç për të kalzu para qerve, a si pas vetes, si pas ati Mulla Mahmud, jo bidatëshi. E në unë dë dëshmoj për asë, ja rabi, ki qekshu, qekshu e mashtrujt e gjematin e vetë. Tamam. Dhe qatë duhet jemi njerës të majrë, hakikat dëshmojmë për njani qetrin, halisi duhet. Më thanë, ta mendojmë vdekjen. Ta mendojmë vdekjen. Dë pajsin, si e dishin, apo, si e dishit, majra, dë thujnë majra nuk. Ma pa, vazhdojnë halat në përshkrujnë. Dhe marin në përsupe, tabutin. Dhe të qojnë në vorë. Të lopatat, kur i njoj, vërtet ma kujton vdekjen. Kur punin ato, trejt, rake, ruke, rake, ruke, rake. Tak, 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 kur ta mshelin në vorin. Usos ma. Din gjojsh ato zhurmët njerëzit, tak, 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 dëhecin. Fatihaja, Elif Lamimi, ja usos. E ne dhe të harojnë. Shkun! Ma pa dhe të hyje shpirti edhe njëherë. E ne ma për dëvaj munkeri dhe nekiri, si di japim gjevap, këto t'i kujtojmë gjemat. E në atë moment dëvin veprat tuja me ty, që këto mendoj, ulemat në fund nuk lam pesimist, mendoj veprat, namazet që i ke falë, ka kanë tut hik i qindia, atë shkoj be me shokët, a mos shkoj me shokët në kafe, habe se nuk sosen këto shokët këto kafet, për her jonë atëj, ta fali i qindin, që ajo dëvije me ty. Abdesin që e ke marë vorë për gjumë ke qenë sytë, së një ke hapë, ama ke marë abdes mujtë ftofët, ta fali sabajnë që këto dëvinë me ty. Që këto hapa që i ke botë vishë, deri që këtu në gjojshë dërës, që këto dëvinë me ty. Ama nëse e shesisht që këtë mezhlisë, për kote e kote qefe, nuk dëvë, s'ka që ka të dëvije me ty. Dëvije që kjo dashuria njëni qetërin që e dunë për Allah. Hoxën që e ke dash për Allah, ajo dashuri dëvije. Sahabët dhe të vinë se i ke dash ato sahabë Ebu Bekrin, a i përmenëshe, e në të vejtë mbare thush vetëm Ebu Bekër, a e shto ishe radiallahu anhu me gjithë zemër, op, aty mund jetë Ebu Bekri. Pejgamberin a.s. pas alavata nuk jalishim emrin, a atë do ishe shumë ti, a do ishe ti njajsh ati, që aty është? Dhe të vijë aty pejgamberi a.s. Për qatë gjemat një evlija e kanë pa në andër, të bi andrat nuk janë argumente, ama janë shenjat mira, pozitive, e kanë pa në ndër disa talebet e vetë, anë i ka thanë talebeve, o gjema, lishojni mjekër se ndryshe trajtojnë njerëzit me mjekra në vorë. Ndryshe trajtojnë njerëzit me mjekra në vorë. Posibe, o gjefendi, posibe. Allahu Teala si thot, wama kanë Allahu li u adhibehum, uen të fihim. Se ma dum të fihim. Uen të fihim. Allahu nuk dhe ndëshkoj ata musliman për deri sa ti e në mesin e atyne. E Kur'ani a dhe vlederin kiamet? Po. Sunneti pejgamberit al-Islam a dhe vlederin kiamet? Po. E sot pejgamberi nuk o gjallë që tjetë në mesin ton që të vlej kjo ajet këshu për neve. Po. Nëse o këtu pejgamberi nuk dhe dërgoj dhe një dënim Allahu. Po si dhe e kuptojmë këtë? Ulema thujnë, nëse syneti ati është gjallë mesin e muslimanve, Allahu aty nuk dhe dërgoj e dënim. E tash, pjesën më të rëndësishme të trupit tanë, ftyra, që është identifikim, në njëni qetrin e njofim, për ftajre, apo? Për ftajre e njofim, apo, s'kina ndreshe si ta njofim, apo, shpajnë në kite kina, vesh dëkush tjetë shumë me i gjanë, po, që ki vajnë karpa, borba, si i thujnë, bojka. Jo. Ne për ftyre e njojmë njëni qetrin. E natë organ më të rëndësishme në tanden e mbajsh një sunet pejgamberit alayhi salatu wasalam, e Allahu nuk dërgon aty dënim. Se me atë mjekët ti ke hyrë në varë, e në varë jo shpëton nga dënimi. Për çka? Për një mjekër. E tash të kthehemi, nëse e bësh qatë rabotatul meutin, atë vdekje, kur dhe kujtojsh mirë, disa minuta në ditë, e natë të bësh çdo ditë. E ti se ma pa kur i hapish sytë, hiç nuk t'intereson kush gjithë do those. E në ma kolaj dhe lishoj qatë mjekër, që ma pa në vorë, aj që e përqeshte mjekërën tante. Ose në vjen kesh nëse ka qenë baba jot që t'ka qortu se ke lishu mjekër, nuk dhe hien vorë me ty.
pejgamberi alayhisalatu vesselam, ene mjekra ati dhe vijat. Tama, përshat, ene 2-3 dit dhe jetojmë doshta, ene 2-3 vjet, hajde që ene 22, ene 23 vjet dhe jetojmë. Pak u bo për neve, hajde ene 52-53 vjet le bo, ta e kini bol. A do një alama shumë, sa vjet i kje? Atër hajde ene 72-73 për taj që e hipëm. Allah i në dhash kitve i mërë të hajrit e ne të bere qeqë. Sa dhe jetojmë? Një dit dhe vdesim apo? Askush nuk dhe vijen vorme ne. Dhe vijen që ato sunetet, që ato farze që i kemë bo. E ne që kjo dia jon dhe vijet, gjema, do talebe, kanë vdek, e ne ka ardhë me laj që e vdekje se ne ka pytë, men rabbuke. Talebe ka qenë për hoq ka shku. E ne talebja, se në medrese ka vdek, mendon, si hadithi i pejgamberit, si dhe vdis një ashtu dërim gjallin, i mendon se ala unë medrese, e ne mendon se hoqa e vete pytën këtë men rabbuke. Hoxha, nëse të pyet, do me thanë, do në të të pyse, gramatiçki qka i vjen kjo, gramatikisht qka është kjo men rabbuke, talebja përgjith, mu kadem khaber, mu akher mu pteda. Me laqet se kuptojnë këtë, e në shkojnë të Allahu gjellë dhe gjellë, ja rabbi, këto talebet ma dhanë mu një gjevap, neve na dhanë një gjevap, nëse kuptojnë këtë, qka thanë, men rabbuke, nuk thanë, zotë jo nëshë Allahu, po thanë, mu kadem khaber, mu akher mu pteda. Është një parim gramatik kjo. Aha, jesh talebe, thot Allahu Teala. Për gjigja është e sakt, fut njët në gjennet. Tamam gjemat, për të bojnë a hazër në vorë, që këto hadithe që i lezojmë, qka kanë betë, diçka në dërmend, dhe të më teket aty në vorë, e në dëlishoj dhe një dritë madhe e dhja jote që e kje në zemër, ndoshta dhe e largoj dhe një zebanie, dhe një melaqet dënimit, apo, ose dhe një gjarpën, dhe një akrep, dhe largojnë, me lena Allahut gjelle gjelaluhu. Pastaj, a e shoj se jetë u vdek është mystehab edhe të lash vasjet, do me thanë testament. Që kjo që. Ama maksimalisht tjenë këto për din, për shemull, kjenë i fusht madhe, thuj që këtë jala vakëf, talebet e hivzit të përdorin, talebet e medreses të përdorin. Kujti, që këtë dhome jala vakëf, që këtu të bajnë, derset më bajnë. Qëtër, shka, vetur kje, jala është veturën, kujt, vakëf, gjamis për shemull, ato veturat e mdhaj për në bajt gjenazesen. Kushtimishtë, pasuri kje për shembul, hoqës tem, ja ka lanë për shembul një fabrikant, një pasanik i math, zdisa përqin, 25% duket nga fitimi i fabrikës, kur ka qenë të vdek, ka thanë 25% gjamis, nga fitimi i fabrikës, gjamis ma mu të fendis. E nëme ato 25% për fitimit, gjamia mirë mbajt, talebet janë mirë mbajt, islami ka hecë për para, hoqëllare, qene një piktau, studion atje. Një dinar s'ka paguajt babajm për atë shkollën që e kam bajtë. Për çaten e kur e sosi shkët hoxhallek, e ne prindi don pak më shumë e në thot, abe te gjatë studimeve së mbone asni masraf, hajtë ta blini rap më të mirë. Për çate kom. Se për ndryshe e meritojsh ani fiqë une. A me duen e fiqë une, all timer, pak më të vjetra i kom qif, nëse dojni dhe një fiqë o vujrun, e di, ava tjetë pak më i rrujqëm, ani se... problem ma pa. E tash, ta kishim bo mirë që atë vdekjen, ta kishim mendu mirë, zdë kishim lishu zemëri që asë basë veturave. Në kur e bëjsh atë, vërtet ndikon gjemat. Mirë. E tash, të lash testament basë vdekjes dhe të regon Imran ibn Husajni, rënë kur e marish vese dhe vdesish, s'ki e qare qëtë. Një grua nga një fis, Gjuhejne, subhanallah, gjemat, këtë e keni në gjua ma, kjo niveli majnalt i imanit, burnesh kjo gruja. Ka bo një gabim, ama me atë gabim e ka dëshmu se ka imanin matë forë se kitë ne që këtu. Të fali me ne të njojna. Erte pejgamberi a.s. dhe kam beq të atë zane nga zinaja, Allah i në rrujtë. Pakët pejgamberi a.s. Rrugët e Medines era pejgamber, shejtani ka dëpërtu, kanë bo zina. Zina e dini, apo? Pa një qah. Kam beq të atë zane. Dhe tha, ja, Resulallah, kom bo një gabim, e meritoj had, dhe më thanë, dënimin e shëriatit. Qka është nëse është e martuar, dhe ekzekutohet gjemat. Abe gjuna, s'ka gjuna. Ma gjunohet, jetoj ajo. Tama. T'lutem zbatoj e që këtë liqë të Allahut në bimua. Pejgamberi a.s.m. ja thiri, prindin, ose weli i thujnë, ose prind, ose mirë, ose kë e ka ma tafën familjes. Dhe i tha, ati, ruje këtë vajzën, grue, që ka të themi, silu shumë mirë, më gabojsh të qëllë i shtremë të gjikje bo ma more ftajrën,
Ska shif islamit ekzekuton, ama shpirtnisht nuk ekzekuton. Ska të lënë xhallën e kitë tetova të të folet ai. Ashtë atë se lejon islami. Të të ekzekutoj, ama bërë kërkush nuk të folën. Mirë po i ka dhanë një afat njën sa të linde, se ska faj fëmija. Ska faj fëmija. Bile një rivaje qëtër është, thot pejgamberi islam, shko, bon kërse se njën, shko, shko, lind, vjen prap, shko, jeb gji, a filon të hece pak, të fole, aga, aga, gu, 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 vjen prap, se së njeton me atë barë, jo. Muslimani i ka besu ahiretit 100%, jo si ne, ku neve me dit, një shok shumë mirë, në thabe, me drese, hecim, e ne, aty kishen e banesa, apo rethe për qark me drese, që si këtu me drese, ka një shpia, e ne u hapën që këto temat, ne njani në tha shumë for, shumë dikoja, jo, për qatë kur kje shok hajrli, në me drese jon këto, shkolla qera, veç mund të të shtyje të bësh atë gabim, në me drese që këtë në e tha një shok. Ajde të folim e dhe të njojna, me usë provu një një pinesh si Hazreti Jusufi. Ta dish 100% se nuk dhe e mare vesh kërkushi. Kush mund të thos e jo se i frigem Allahut? Abe, këshu tash parimisht, siguri që dhe i themi jo. Ama në atë moment t'jesh aty. Allah i mund asë provoft, ja rabi, për që atë Allahut thot mos u afroni në zina. Ola, te krabu, hyq, mos u afroni, sa ma lark. E tash kjo, grua e ka bo atë gabim. E... I thot pejgamberi alesam prindit të asaj, thot kur të linde, atër ma sjell mua, dhe pejgamberi alesilatu eslam, kure solën, tha mbulojni me dhe një tesh për shem, me teshat e saj, me fund për shem, fustan, dhe emer abihafe, rrugjimet, urdhroj pejgamberi alesam, urdhnoni zbatojnja ligjin e Allahot, mapa, jafalje dhe gjenazen. Po, në bas vdekjes, gjemat, kjo pak kesh kuptohet të ne dhe nuk dihet mirë kjo, në bazë vdekjes, Allahu e ka caktu se si duhet ndajt pasuria. Themja, po, baba tash o të shku, e në, a ka drejt para se me vdek, ta ndaje pasurin. Apo duhet talanet vdese, e në qashtu si ka thonë, Allahu gjelle gjelalu, dihi se gjalit një vajzës, tash taj nuk dhe të konvenoj se kje motët, e, dhe duhet të ti marish dy. Tamam, ligje Allahu të existan. Mirë po, për deri sa është gjall a i njeri, halas ka vdek, Pejgamberi alayhissalatu vesselam na motivon në çkët, që ne çkët synet pse e lam copa janë tubo familjet. Copa janë tubo, me hallat, me tezet copa janë tubo. Allah i bashkoft këtën i pajtoft. Pejgamberi alayhissalatu vesselam nuk kon kundërshtim me ligjin e Allahut, ama thot përderisa je gjall, enë gjalit, enë vajzës njëjtë ndaja. Mokese muhabet. Një lloj si tash nuk e kje ndërmend vdesish, apo je i ri, e kje një gjallën e një vajzë. 5 miliard e japish gjallit, një loj 50 dinar, 5 miliard duhet të japish edhe vajzës. E njëta, logika e njëtë, 2 shpia i kje, 3 shpia, një gjysë gjallit, një gjysë vajzës. Deri sa je gjallë këtë mund të bësh, momentin, a vdiq baba, a vdiq a i madhi. Atër ndërhyn, ligji Allahu Gjelle Gjelalu, atër duhet gjallit dihise, vajzës një. Tamam. Ama njën se është gjallë mund të aboje këtë. Për qatë e shojsh pak të i unë të cao që në kom, gjahaj e mduke të shpajtin ma pa gjallit tem, hajde tash të ndajmë gjysë në gjysë, e gjalli ma i urtë, ma se anë gjithjese, dë pranoje, ma e. Për qatë, ta kishim ditë këtë, shumë familje dë kishim shpëtupi fesateve. Vazhdojmë tash, tema qeter, hadithi qeter është se, a ketë drejtë si musliman, tash prej shdhimbjen tënde, au jo mismund, au mdhem koka, au mdhem barku. Vjen nga Ibn Mesudi radiallahu anhu, thot hyna te pejgamberi a.s. dhe pejgamberi a.s. ishte tu hek do dhimbje. Dhe preka, i thash, ja Rasulullah, mduke tjetu vujt do dhimbje të mdhaja, thot po, kam dhimbje sa dy herë një njëri që ka dhimbje. Thanë, shumë një mismund. Thanë, nuk bjen kundërshtim me sabrin, ose me caktimin e Allahu të bëjsh sabër, kur e shprehish dhimbjen tande, ama kur njetin e kje, veç, të treguesh qerve se i po kam dhimbje, ose më dhem koka. Ama momentin kur ujnë, auf ma, au së më ka përci, pse be vetëm une, au ma, pse, që qerët kitu knaqën, une kom sheqer. Aman mo jara, bi, a këto nuk janë fjalë të bukra, këto mund të idhënojnë Allahun gjelle gjelaluhu. Dhe tash ma e shofish se, shkoj, i vdekuri, ka marë rukë, është u hecë.
hadithi qeter, Muadhi radiallahu anhu, thot, pejgamberi alayhissalatu wassalam ka than, men kana akhira kelamihi la ilaha illallah, dakhala al-jannah. Kush e ka fjalën e fundit, la ilaha illallah, hyn në xhennet. Prandaj, duke u bazuar në këtë hadith, Ebu Said el-Khudri transmeton një hadith tjetër, pejgamberi alayhissalatu wassalam ka than, ather, a shumë rëndësi të jetë fjalë e fundit, la ilaha illallah, thot, laqinu mautakum, la ilaha illallah. Bojni talqin, talqin do thot ti përshpërisish afër, jo me zatë nalt, la ilaha illallah, njerit që më është të vdek. Ulema thuj nësh me kru t'i vije, shumë hajde thuj la ilaha, e thuj la ilaha, se në atë moment nuk o në vedije, mund t'i dalë dhe një shprejje keqe nga ngoja vesh, e i rish pak që këshu afër, me zatë ullet, për t'ja lecu pak edhe vdekjen, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, i bësh telqin. Kjo vlen edhe për atë që është në momentet e vdekjes, do më thënë hala është gjallë, po disa ulema kanë thënë e njëta vlen edhe mbasi të ketë vdek, për qatë lezojmë edhe kelimej të uhid për të vdekurit, dhe nuk është bidat, ku ka be dhikri tjetë bidat be gjemat, lutem be mos, më fol një palidhja, po të thomë atyne. Ku ke pati dhikrin Allahu ta quaj bidat? Ama ta caktojsh mora çkaç, moran çe kët ditë, moran 40 ditë, 50 ditë, 60 ditë. Kjo mund bëhet bidat se s'ke të drejtë ti të caktojsh. Ama la ilaha illallah lutesh, domethënë ti lezojsh të vdekurit, nga ky hadith edhe ajo mund të kuptohet, hiç ka problem. Bile në hadith i thujnë edhe shewahid, domethënë kjo sahih muslim, kjo ki hadith o topi selun. Hadithi shumë i fortë. Ka në Taberani, muxhemin e vet, muxhemul kebirin e Taberanit, hadithet janë më dobta. Mirë po, kur vinë si përkrahje për këtë që ka du të them me këtë hadith të fort, atër mund të pranohet edhe ajo si argument, vërtet, njëtë nësi e bëjmë të vori, a janë bëllim vori, njërë të fillojmë të lezojmë telqinin, dhe ka 2-3 rivajete se si lezojt telqini për të vdekurit dhe nuk o bidat, mos një gjemat. Mirë po, nuk o edhe një farz ose vajgjip ose sunet shumë i fort. Ulemat e mezhebit Hanefi ka thënë la ne'muru wala nenhi, as nuk e urdhërojmë ta bëjni këtë, as nuk e ndalojmë. Kush don e bën, kush nuk don nuk e bën. Mora t'ja bësh talqinin se nuk shkon, nuk kalon, shef ka mbet atë, po nuk ajo si i thojnë granic, kufi ajo, apo me talqin, pa talqin ai të shkojë në botën tjetër i rahat. Mirë po është mirë. Prandaj ulemat e mezhebit Hanefi kanë lënë edhe si vasiet, si testament, talebeve të vet të ma lexojni telqinin. Ja lexove la ilaha illallah, la ilaha illallah disa herë edhe e shofish se mo e dorzoj amanetin, një prej syneteve është taghmidul mayyit, t'ja mbyllish syt se kështu. Pse Ummu Selemia radhiyallahu anha transmeton që nikosisht bas disa vjetë dhe bëhet edhe gruja e pejgamberit alayhisalatu wassalam, ama në atë vakët thot i ka vdek buri kësaj, erdhi pejgamberi alayhisalatu wassalam te Ebi Selemia, do më thanë te buri jem, dhe më ishin ngul syt. Ju që keni pa njerës të vdekur nga ta, po, tak, i ngulin diku syt, e ta dini mos se është tu e shiku shpirti si i del, se pejgamberi alayhisalatu wassalam erdhi, e pa në gjendje, eqmadahu, jam bylli syt, ma pa tha, inne ruha idha kubida, te biahu el basar. Kur del shpirti nga trupi, atë shpirt e ndjek syni. Për qatë ngullet syni dikund, edhe ta dish se e ka dorzu amanetin. Kur e tha këtë pejgamberi a.s. njerëzit që ishin të pranishëm, aty e kuptun se ka vdek e bu Selemeja, dhe filun të qajnë. Dështë a vajza, motra, hala, tezja, këshu. Dhe tha pejgamberi a.s. la te du ala enfusikum illa bi khair. Lutoni vetëm me hajrë, ndryshe, as të pisklume, as të vajtume, as si poezi, si kanga që i vajtojnë, ato, ato kitë janë të ndaluara në fenë islame. Sepse me lajqe thujnë amin për ato fjalë që dhe i thujnë i tash ju, përshatë mund thujnë diçka të keqe, ta pranon me lajqa, shkove. Pas ta i tha Allah, pejgamberi al-Islam, Allahum më gëfir li Ebi Seleme, o zot fale Ebu Selemen, warfa derajete u fil mehdijin, greja derajet bonen nga të uzuarit më të lartë, u akhluf hu fi akibi i fil gabirin, dhe zëvencoje, do me than, e vladët e ati boni shumë khairli, në të ardhmen, u akhfir lena u alehu ja rabbel alemin, na fal neve fale edhe atë, ja rabbi,
Wasah lehu fi kabrihi, wa newir lehu fi hi, dhe zgjeroja varin dhe bënja krejt nur, krejt drit, varin Ebu Selemes. Do me thanë, momentin kur është u vdek njeriu, e shojë se i ka ngulë më syt, e dha shpirtin, amanetin duhet t'ja mbyllim, do shta me këshu fjale arabisht në sëndi i qëllojnë fjalet, atër shqip. O zot, bënja të kollajshme, ku e di, zgjanoja varin, bushja me nur, e vlatët bënja hajrli, e këshu me rath. Po, ato të pranishmi që ka duhet të thujnë aty, tash dhe lezëm e dhatë, edini kalon edhe ati kerimja, përsëri Ummu Selemja tregon se ajo ka qenë këtë rast prezente, tha pejgamberi a.s. kur i godet një musibet, do me thënë një bela, i ka vdek dëkushi dhe një afër njeriut, dhe thot, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumme gjurni fi musibeti, o Zot, më shpërble në këtë musibet, wa khluf li khairan minha, dhe më jep, më zëvendëso këtë musibet me diçka të khairit, kur dhe those këtë, illa e gjerahullahu ta'ala fi musibetihi, Allahu jep shpërblime se ka bo sabër në të musibet, dhe ja zëvendëso në të musibet, ma paja qëtë khair. Do është ta themi, Zotin Arujt, vdicë baba, ama Allahu t'jep një evlat khairit. Do është ta të vdes nana, t'lindin tre vajza për njerë, bineqe, kuse dish, Allahu mund t'i zëvendësojë ma tepër. Dhe thotë Ummu Selema dhe ashtu ndodhi, mbas disa vjete, caktimi Allahut, unë e mbeta pa burë, pejgamberi a.s. shpesh ka marrë që shu gra që ka mbet pa burë, veç për ti marrë në mbrojtje, thotë mu bo nasip tje mbas disa vjete gruja e pejgamberit a.s. Vdicë ki burë mbas disa vjete. Sot këto sigurisht nuk vlenë, se gjdo grua për atë njeri matë vlefshëm, matë dashur, është buri i saj edhe pikë. Ama kur o fjalë pejgamberi a.s. ta kesh do ditë në shpi, të hysh në dhomën e ati, të falisht namaz bashkë me ata, të ndryshojnë mua betet, apo? Ani mu nashkoj diçka e keqë e ndërment, ani. Hadithi 922, deri tash e murëm se i ka vdek baba, gjyshi, apo vdekje me rent, Ebu Musa el-Ashari, radiallahu anhu, transmeton se pejgamberi a.s. ka thanë, i dha mate weledul abd, Allah, ja Arabi mu nasprovo. Këtë hadith e lezova para një ose dy bajrameve në qyrësi atje, sigurisht që ndikojnë hadithet e pejgamberit fundi musliman jemi. Ama kur nuk e kia atë status, kur nuk kje diçka për të sprovu, e lezojsh e ne emocionojsh ne mën të dëkuj tjetër. Ama tash kur ndrojnë mua betet, kur mund edhe ty besim të ndodhe kjo, le, kur e lezojsh këtë vetë në shpi, ja Arabi, ja Arabi, ja Arabi, mu nasprovo ja Arabi. I dha mate weledul apt, kur vdes, fëmija i njerit. Fëmija. Allahu Teala i thot me lajqeve, ka bëttu mu vele dhe abdi, a ja morët shpirtin fëmis që këti robit tem të dashur? Me lajqe thujnë, po, se ato s'din që tërsen. Te ato s'ka ama gjuna ama ashtu. Allahu ka thonë, se ka dhe një kajrë, ato besojnë shumë ma shumë se neve. E ne besojnë ama të sheve si dhe vje për pejgamber në l'islam. E në ati kanë rjetë lotët kër i shkoj gjali, apo? Pasë Allahu tha, ka betum themeret e fuadihi, a ja murët loqken e shpirtit, a ja murët frutin e shpirtit, do me thanë, molën, drezën, se në matë shishët se e vlatë, ja mund këtë bëgjemat, tashe në une jam me ju bashkë, vallaj nuk mundesh ka me pas, e në ju isha Allah, Allah i va bëft nasi i pshama shpejt tashe jujni, nuk mundesh ka me pas. Allah i këshu e ka kriju këtë sistem, nuk o gjyna ta du shumë, ama ju edhe ma shumë se Allahu Gjelle Gjelalu. Pa qatë kemi kontrol, mos provohen amata. Allahu Teala i thaj, amorët loqken e shpirtit, loqken e zemrës. Tash kërkoj falje për dikë që asë provu me këtë, se ndoshta ja hapi pak varë në amat derës është kjo. Kaloj tash kjo hadith. Me la që thunë, poja Arabi. Allahu Teala dhe those, fe ma dha kaler abdi, qka tha robi jem kur ja morët, në atë moment, kur e murë verse, shkoj. Doktori, dulpi, salës, ca, më falja ma së në shpëtu. Allah i në rujtë. Qka tha të shofim? Tha, hamideke, was të rgja. Prap tha, elhamdulillah, dhe tha, inna lillahu, inna i lehi rajion. E Allahu Teala thot, atëher, ibnuli abdi bejten fil gjenne.
dërton janë i palat në gjenet të robit tem të dashur, wesem muhu bejt el hamd dhe në gjit janë i edhe emrin, ku shedi me sa shkronjat bukra dhe shkruja aty, bejt el hamd, në kit muslimat aty dhe edin se ti qenë kesë provu me njëse shumë të math, si pejgamberet, e në reagimin e bone si pejgamberet. Nëse Allahu me lajqeve i thot në dërtonja këtë shpi ti robit tem, ta dirë se ta ka caktu të hysh në atë shpi. Ajo shpi dhe jetë në gjendet. Atërën ti dhjeshet. Ri rahat u vlau jemi dashur. Veç bon sabër e në mundohu urdhrat e Allahut ti zbatojsh. E njëjta vlen dhe kur dostin ta merë, shokun ta merë, nga Ebu Hurere, radiallahu anhu vjen, pejgamberi a.s. ka than, Allahu thot, u bo hadithi kutsi, kur Allahu Teala ja merë shpirtin dostit, safi, dost, ta marishu në rrug të Allahit, dostin ta merë Allahu Teala, si shpërblim, nëse ke bo sabër dhe ke prit shpërblim nga Allahu, e ke vetëm e vetëm gjennetin. E ne hoxhallarët toni kemi edhe si dosta. Mulla Mahmudin e kishim dost, se a im kuptoj të mu, e në mune kuptoj shatë. A e dini ku e kuptova gjema se ish shumë impret. Kur shku me kini atë video me talebet kur shkojmë në gjami, unë kom shkuin e disa erë, vesh një e kom qitë. Mo mendojni se kom bo për reklama si ato qërët. Ja, unë e shkojsh a shpesh. Talebeve unë të kështë. Hoxha a shkojmë? Shkojmë beloçkat e hoxhës. Në ina shkum niftar me një 5-6 talebe, tu këthy të gjamia pas se fale ma këshamin, a him të shofi ma është aty mulla Mahmudi, him beloçkat, hinë ma njës ashtu ishte, aty ishte. E ta jo video e keni shkojmë me odborat e gjamiz bashkë, Allah i razien pi atyne. Shkojmë me gjithë odborat. E në kur erdhën e ato të njoftohen me hoxhën, u thkaj ka une, tha, o, oh, mashallah, odborat atë dëj kanë taj, që di, tha, kjo një meti math. E din, gjika hek mu bareki, ja rabi bënja qëndet. Ja, rabi bënja qëndet. Shumë rral, një meti ma thot, borat të të përkrahin. Të ta, a ditë, s'ja haroj asë njerë, o të borat. Ato mi sigurun, di kombi, pik tu mos lodhen, anë në për djel, të jetem. Pik tu me kombi, shkum të mula Mahmuti, me kombi edhe. Qka ka be matë mirë, se të mire në vesh, me o gjallarë, me o të borat, kaloj mirë, për paron islam. I gzumbe këto e vlatët, du mbese një kujtim, shkum të një evlija, jam urëm dorën. E, doste i kena në këto gjallarë. E tash, nuk i kemi, apo? Ska kush në kuptoj, a ty e kuptova se kima di ka mu dertin. E ne kur i shkum, kur i vdish gruja, që këshu, i mblodhëm talebet, shkum shpit piqemi, unë mundohem sidomos para hoxhallarve me shalë dalësh, respekt për hoxhën, me shalë ti dalësh hoxhës për para, kur e pa se unë e hina minjert shpis, shalin ma frek, se më kartë një hoxhë me shalën e unë dhe dalë, dostë, ani se kemi 60 vjetë dalim. Të kjo dost, a je kupton që ka të thotë mbaj shalë. Meni është thotë shalin. E ne kalëzën familjarët e ati, disa ditë pare se me vdek. Dosta disa jafës, unë nuk isha qa që jafër me dhe ditët e fundit të mkujtoje. Ama momentet e fundit ma, kur ranga ta kati, e ka pyt njonin për aty, si ka halet e gjali me shalë. Elhamdulillah, dost. Ja rabi me këto dost në bashkojnë në botën tjetë. E në shumë dost qërë që i kena në Turqi. Para disa ditë, apo javën e kalumë, droj, e dost i akides, apo, hoxha jemi akides. Dost! A im kuptojte, e ledzoj shë a i bën të imien. Në kom merak i bën të imien, ta ledzoj. Se elhamdulla, jo merakli. Kur në pas e ledzoj, ta shofë cëllin një breki, o, oh, une alas e kom këtë. Tak, shkobe më blinë e mu freke freke. Dost, shkjo dost. Kupton, nuk kom tha, gjë e ledzoj shë ata dush devjojshën të. E din se talebja ati nuk devion, ka do mesele që dojsh ati dip i bënd të emijes. Ama juve nuk va sugjeroj. Në këtë va thom me gjithë përgjeci, nuk va sugjeroj. Se hoxho të ja kiti dish, nauk, ama kur dëmë turlitesht e dëni se ka kraja, e kisha dostin të apys. Edhe hadithi fundit me këtë embarem falni se shumë gjatë u bo, ama bereqet. Është të lejuar të qajsh për të vdekurin, ama... pa e tepru, pa pisklu edhe pa vajtu kshu si kanga, se Enesi radiallahu anhu transmeton, thot pejgamberi a.s. u afru të gjali vet Ibrahimi, vëhve je gjudu binefsi me dur të veta e bëjt e hazër rahmetlin. Gjal, au, subhanallah. Fe gjalet ajna rasulillahi s.a.s. të dhrifan dhe për njerë ishpërthyn lot, rëkej, thuin, ishpërthyn
syte pejgamberit alayhis salam. Dhe Abdurrahman ibn Auf ishte aty bur i madh i rënd kështu. Ditët e para të Islamit xhamat normalisht disa sende nuk i kanë ditë. U ente ja Rasulullah, ente do qajsh ja Rasulullah. Thot ja Abdurrahman ibn Auf. Inneha rahme. Këto lotët janë rahmet, mashir. Nuk janë dorën time. Thume et baha bi ukhra. Një lot kur derdhet, atë ndjek loti tjetër se ne kontrollojsh këtë apo. Se ne kontrollojsh nuk kanë dorën tande, e për ato gjëra që s'janë dorën tande, Allahu nuk ta qun gjunahat. Ama innal ayna tadma. Po syri loton, wal qalbi yahzan. Po vlohet zemra. Ja Rabbi mona sprova. Wala naqulu illa ma yurdi Rabbana. Mirë po, fjalët tona dhejen vetëm ato që e bëjnë razi Allahun, wa inna bi firakika ja Ibrahim le mahzunun, dhe ne, me vdekjen tanë dhe o Ibrahim, jemi shumë të përvlum në gjek zemra. Allahu asë njanin mos e sprovoft, ama ato që i ka sprovoft, hiq, rini rahat, se u ka garantu Allahun i palat në gjennet. Nga kjo hadith mund të kuptim edhe këtë, me të vdekurin mund të folish, bi firakike, Me ty, o Ibrahim, me ty, ne i na të umërzit shumë. Për qatë mund shkujisht e vari, fol pak, vë ahiru da'wana, en ilhamdulillahi rabbil alemin, e mbarëm dersin javën qëtër shifemi, el Fatiha, Allahumma sallam.